Një makinë është djegur këtë të shtunë në autostradën Milot Thuman, pranë kryqëzimit të Patokut. Mësohet se makina është në pronësi të shefit të krimeve të Mirëditës. Mënyrë sa po është konstatuar djegja këtij automjeti, punonjësit e policisë së qarkut të Lezhës kanë bërritur në vëngjarje dhe po ashtu edhe makina zjarfikëse. Sipas informacioneve në rrugë zyrtare, shkaku i djegjes së automjetit ende nuk dihet, ndërsa po punohet për zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje.